Ambasadores Gaçek I shpreha mirënjohjen për punën e jashtëzakonshme të misionit të monitorimit, ndonëse në kushtet kufizuara për shkak të pandemisë, po kështu ndam me të dhe me bashkëpunëtorët e saj dakordsinë plot në veçanti me rekomandimet parsore të raportit të OSBE-ODHIR-it, I cili, siç e kemi thënë edhe më parë, kemi patur rastin të bashkëbisedojmë përmes jush me gjithë qytetarët shqiptarë kur raporti u publikuan korrik, ky raport fakton masakrën zgjedhore, fakton vrasjen e demokracisë në Shqipëri me 25 prill. Mjafton të shikoni fjala bie rekomandimin 2, ku thot shteti duhet garantoj lirinë dhe sekretin e votës, dhe se njerëzit duhet të votojnë të lirë nga frika apo ndëshkimi nëse merret vesh se kanë votuar apo jo, apo për kë kanë votuar. E ta kuptosh që po të heqësh fjalën Shqipëri nga raporti, ky mund të ishte fare mirë raporti I një procesi votimi në Bielorusin e Lukashenkos. Për ironi, mora vesh një aktiviste nga Bielorusia është sot me Lukashenkon e Shqipërisë. Ironi e madhe, ose ndoshta edhe mund të ndimoj, ta shikoj se si operon, se si vepron Lukashenko I Shqipërisë nga afër, që të mund Lukashenko në Bielorusis. Raporti konfirmon shkrirë në një të shtetit me partin. Rekomandimi 4 e thot qartë, sistemi patronazhistëve nuk është gjithë tjetër, veç e vjedhje e të gjitha dhënave personale dhe private, qytetarve shqiptarë, tuajat, gazetarve, në veçantim atje, po të gjithë qytetarve shqiptarë, dhe përdorimit të tyre nga sistemi patronazhistëve, që është një sistem kriminal I përbërë nga njerës të cilve duhet ju vitë turp nga vetja, cilët duhet hetohen për veprimtarit kriminale, për shantazhe, për përdorimin e këtyre dhënave, për ngritjen pra de facto të një tjetër sistemi të ngjashëm atë të sigurimit të shtetit të para viteve 90. Raporti thot qartë në 5 rekomandimet prioritare se korniza ligjore me cilën u zhvilluan zgjedhjet sigurisht pas prishjes së marrëveshjes 5 qershorit nuk është në përputhje dhe ka nevojë të vijë në përputhje me standardet dhe normat demokratike që parashikon OSBE-ja, Komisioni I Venecias. Raporti po kështu flet në rekomandimin e 5 prioritar për lirinë e medias. Dhe siç ndava me ambasadorin Gaçek, gjërat nuk janë bërë më mirë, janë bërë më keq. Sepse ndërkohë ju thashë që ju po shkruani raportin, qeveria, kryeministri mori zëdhënësin e partisë dhe e vuri në krye të autoritetit të mbikëqyrjes së medjave. Ndërkohë që ka krijuar një ministri të propagandës për të zhdukur edhe atë pak liri që gazetarët kanë për të mbledhur informacion dhe për të bërë transparencë. Raporti po kështu flet qartësisht për problemin madhor të blerjes votave, I cili në bashkëpunim me krimin organizuar, jo vetëm nuk u zgjidh me 25 prill, po mori dimensione të reja duke prodhuar të tjerë faktor të krimit në petkun e deputetit në atë sallë që në fakt do të jetë templi I demokracisë. Pra, këto janë ato që ndava pak a shumë, po e informova gjithashtu se ne kemi një dhe vetëm një arsye që jemi në atë parlament. Ne jemi aty në funksion të kthimit të demokracisë dhe të legitimitetit në vend. Dhe që të ndodhë kjo, duhet pa tjetër, që gjitha këto probleme që raporti I ka dokumentuar. Por që në fakt I kemi dokumentuar dhe ne, në librin e zi që u kemi dërguar po thuj se një javë, para publikimit të raportit tyre, gjithë institucionave ndërkombëtare. Por që në fakt shqiptarët I dinë fare mirë. Të gjitha këto probleme të marrin zgjidhje nuk mjafton thjesht dhe vetëm një reformë zgjedhore për cilën pa diskutim Partia Demokratike është e vendosur. Dhe për cilën kemi ngritur një grup pune të kryesuar nga nënkryetari I partisë dhe nënkryetari I kuvendit zoti Enkelejd Alibeajn dhe që do t'i çojmë shumë shpejt kuvendit kërkesën për ngritjen apo për vazhdimin e punës për reformën zgjedhore, po kjo nuk mjafton. Sepse regjimi me 25 prill dhe gjithë muajt para 25 prillit dhe pas 25 prillit deri në procesin e ankimimeve shkeli dhe ato rregulla që kishte aprovuar vet. Ato që kishte aprovuar vet pa opozitën, pa Partinë Demokratike, pa aleatët tanë. Pra qartësisht
në këtë vend nuk duhet thjesht një reformë zgjedhore, por duhet një shkundje e thellë në mënyrë që instrumentat e regjimit të mos funksionojnë më dhe vendi të kthehet në demokraci. Dy mekanizmat kryesor për të ecur drejt kësaj janë pa diskutim. Të ju japim shqiptarëve jo thjesht legjislacionin, pra kodin zgjedhor, kodin penal, ndryshime të tjera, ndryshime për të garantuar lirinë e medias, por dhe instrumentet që garantojnë që ky legjislacion do të zbatohet, nuk do të mbetet letër. Se jam i bindur që ligjet mira ka edhe Lukashenko.